Çfarë mendoni ju për koalicionin mes Berishës dhe Metës? Ndihmon Berisha një koalicion me Metën sot apo e dëmton atë? Fillimisht kam qenë pro. Po. Dhe kohët e fundit nuk jam dhe aq pro për shumë gjëra që kanë ndodhur dhe për shumë arsye dhe për shumë gjëra që kam kuptuar. Nuk kam qenë ndryshimi e emrit, shumë gjëra që kam parë nga natyra janë gjëra që personalisht nuk më kanë ngrohur. Kështu që momentalisht nuk jam, nuk them që është një koalicion që do e ndihmoj. E kuptoj që LSI-ja ka pasur herën e fundit 100 mijë vota po? Në 2021-shen, dhe unë kam idenë që PD-ja nuk duhet jetë në pozitën e dëshpërimit për 100 mijë vota, ne duhet ishim në pikën që të kishim fituar dhe 200 mijë vota të tjera, dhe mënyrën se si e bën këtë nuk është nëpërmjet koalicioneve. Mënyrën se si e bën këtë është me një fushat shumë të sinqert në gjithë Shqipërinë, duke takuar njerëz si që bëhen në Amerikë. Pra mund të kërkoj votat e saj, a thua, jo... Po, dhe nuk e shoh fokusin, nuk e di pse. Këta fokusohen shumë të strukturat, duen strukturat. Kanë metodat e tyre të të bërit politik, i kam parë, dhe kësha bërë shumë ndryshe, dhe kisha idenë që me energjin dhe me mentalitetin e të bërit fushatës në Amerikë, do i kishim marrë jo 100.000 vota, po dhe më tepër. Se dhe ato 100.000 vota ti nuk e di sa janë reale dhe nuk e di se sa do marrësh prap nga ato 100.000 vota. Është një koalicion që personalisht ashti them që ka ndihmuar Metën, e ka ngritur LSI në këmbë, okay, kjo është e... Por, në kaun tjetër të Berisha nuk është një ndihmë madhe. Me sa kam kuptuar dhe nga njerëzit dhe nga opinioni, nuk më duket... dhe unë e kam mbrojtur fillimisht, të thash që e kam mbrojtur sepse kisha idenë që të tërë të bashkoheshin, por kam pikë pyetjet e mia.